Besoj se do njësë shanë nga... që nga ardhja e... e rilindjes në, në pushtet, du me thonë, që nga ndërtimi i qëndrës për hapje dhe dialog, e kuruar nga kryeministri vetë, që ndodhet në katin e parë të kryeministrisë, ajo u publikua dhe u reklamua me shumë zjarë si një qëndër që do kishte debat dhe kritik të hapur, mirë po e vërtetë ndodhi krejt ndryshe. Kjo është një performancë që është zhvilluar në para një viti, 20 shkurt të vitit 2016, për para kryeministrisë. Rastësisht, rastisi që ishte dita kur kishte rënë dhe busti i ish diktatorit, Enver Hoxha, kjo ishte thjesht rastësi. Ideja është, fjala fashizëm është një frazë krijuar, nuk ekziston, normalisht, është bashkimi i fashion plus fashizëm. Benito Mussolini është një shprehje që ai ka thënë që përkufizimi i fashizmit është martesa e korporatës me shtetin. Ajo që aktualisht hapësira kod, do me thënë Center for Open and Dialogue, po në ofron, është një total design i politikës neoliberale që ndërmerë Kryeministri Edi Rama prej mëse 4 vitesh, me politikën e ti partnership publik-privat, që ka filluar të privatizoj të gjitha setet e mbetura publike në, për profit të privatit, duke dëmtuar pjesën publike. E gjitha kjo është veshur me një velo gati të dukshme tashmë, që është veloja e praktikisht e dizajnit, dhe më thonë duke filluar që nga rilindja urbane, që nga sheshi Skënderbej, e shumë e shumë strukturat tjera. Të dyja veprat kanë lidhje, është arkitektura. Më thonë, arkitektura praktikisht që bivendoset, i mbivendoset njeriut, një farë mënyre në formë të dhunshme, totalitare. Prandaj, titulli është, le të themi, i zgjedhur, në anë ajo është praktikisht të mos e përmëndësh lakun në shpinë të varurit, për është bërë me vedijet, më në ta përmëndim lakun në shpinë të varurit. Sheshi, një mënyrë apo tjetër, sheshi është një vënd komunikimi, një vënd takimi, por sheshi është dhe një vënd ekzekutimi, si që historie e ka të reguar. Kështu që unë preferova ta shifja në këtë prizëm, si një shesh ekzekutimi gjigant, në mënyrë të pavetdijshme, ai shesh dhe jo vetëm, po na ekzekuton pak na pak. Litari po simbolizon pushtetin. Dorën e pushtetit. Në një mënyrë apo tjetër. Është shumë e vështirë. Dhe shumë e vështirë për shumë e shumë arsye. Arsyet kryesore janë që në një mënyrë indirekte nuk të lejohet kritikosh. Në një mënyrë apo tjetër nuk të lejohet kritikosh. Ose më saktë mund të kritikosh, por do jesh gjithmonë i marginalizuar. Nuk do shfaqesh në sallonet e mëdha, apo këti nuk do marrësh grantet, apo do të thënë këto gjëra funksionojnë në mënyrë le të themi të pashpallur, po funksionojnë. E vërteta duhet të thënë gjithmonë në të gjitha mënyrat. Bëhet më e vështirë normale kur pushteti ushtron një farë presioni, kështu që këshilla ime, s'kam këshilla, secili e ndjen vet. Shumica artistëve pas e preferojnë që të jenë mirë në situatën e pushtetit. Unë nuk, edhe disa të tjerë, nuk preferojnë të jenë në situatën e pushtetit.